Ministra të Kabinetit qeveritar, Shkëlqesi ambasadorë dhe përfaqësues të shteteve mike, Të nderuar përfaqësues të institucioneve, Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, Të nderuara media, Në marsin e vitit 1998, në Prekaz, shtëpia e Jasharëve ishte si shtëpitë e tjera në Kosovë. Një oborr i zakonshëm, mure të ngritura me shumë mund. Një prag që hapej e mbyllej çdo ditë për fëmijë që hynin e dilnin, gra e burra që mbanin familjen dhe shtëpinë. Në agimin e 5 Marsit, forca të shumta policore dhe ushtarake serbe izoluan fshatin. Zunë pozicione me mjete të blinduara dhe artileri të rëndë. Një aparat i tërë shtetëror dhune u përqendrua para familjes Jashari. Shtëpia u rrethua, rrugët u bllokuan, lëvizja u ndërpre. Komandanti Adem Jashari dhe të gjithë Jasharajt atë ditë e dinin se çfarë dite kishte ardhur. Shtëpia që deri dje ishte e zakonshme, u kthye në qendër të një përballjeje që e ndryshoi historinë. Në tri ditë luftime, e gjithë historia e Kosovës kaloi përmes Jasharajve dhe qëndresës së tyre. Përmes vendosmërisë për të mos u larguar nga toka e tyre. Ata morën mbi vete barrën më të rëndë të kohës, një detyrë të vështirë, por shumë të rëndë. Në atë shtëpi ishin Adem Jashari dhe Hamzë Jashari, prindërit Shaban e Zahide, gratë dhe fëmijët. Të gjithë bashkë, krah për krah, të vetëdijshëm për atë që po vinte. Askush nuk u largua. Gra dhe burra luftuan e qëndruan. Çdo dhomë, çdo oborr u kthye në vijë mbrojtjeje. Çdo shpërthim dhe çdo krismë u bë betejë për liri. Lufta e atyre tri ditëve nuk ishte vetëm për një familje, ishte për një popull që kërkonte të mos dorëzohej, të mos nënshtrohej. Në fund të atyre tri ditëve u vranë të moshuar që kishin parë shumë. Burra e gra në moshën e forcës, por edhe fëmijë që sapo kishin nisur jetën. Sakrifica e tyre mbeti jo vetëm dhimbje, por themel i kujtesës dhe i qëndresës së kombit tonë. Një vajzë e vogël pa gjithçka. Dëgjoi jehonën e shpërthimeve dhe pa luftimet që përfshinë vendin. Besarta Jashari arriti të mbijetojë duke u bërë dëshmitarja e parë e sakrificës dhe dhimbjes, por edhe e krenarisë dhe forcës mbarëkombëtare që lindi nga ajo ngjarje. Forcat okupatore që e urdhëruan sulmin mund të kenë menduar se e mbyllën një vatër rezistence. Por, në të vërtetë, ata vetëm hapën një kapitull që nuk do të mbyllej më kurrë. Pas Prekazit, Ushtria Çlirimtare e Kosovës nuk ishte më një strukturë e shpërndarë. Ajo u bë një realitet i pakthyeshëm. Edhe lufta, edhe qëllimi morën një formë tjetër, por shumë të qartë. Epopeja e UÇK-së 5, 6 dhe 7 mars 1998 nuk është vetëm një ngjarje. Ajo është një mesazh i përjetshëm qëndrimi i guximshëm, sakrifica, vendosmëria dhe dashuria për liri mund të ndryshojnë rrjedhën e historisë. Prekazi u bë simbol i një populli që nuk pranon të dorëzohet. Të nderuar të pranishëm, Prekazi është një vend konkret në hartë. Por në mars të vitit ‘98 ai u bë një vijë ndarëse në kohë. Para tij liria ishte kërkesë, pas tij liria u bë domosdoshmëri. Ne sot flasim nga institucione të zgjedhura në një shtet të njohur ndërkombëtarisht, me kufij të mbrojtur nga një Republikë e re. Kjo është pjesa historike e asaj që ndodhi. Nuk ka fjalë që e shtojnë madhështinë e asaj sakrifice. Por ka një detyrë. Ata që ranë nuk kërkuan premtime. Ata morën një vendim. Me atë vendim na lanë përgjegjësinë për ta bërë këtë Republikë të drejtë, për ta mbrojtur dhe për ta përparuar lirinë tonë, për ta forcuar shtetin me ndershmëri, për ta mbajtur dinjitetin mbi frikën. Toka e Prekazit nuk është e rëndë vetëm për atë që ndodhi aty. Ajo është e rëndë sidomos nga ajo që kërkon prej nesh. Ajo kërkon karakter, kërkon maturi, kërkon bashkim kur është shumë e vështirë. Kërkon që liria të mos përdoret, por të përparojë përmes qytetarëve, përmes institucioneve, përmes përgjegjësisë të secilit prej nesh. Sot kur kujtojmë 5, 6 dhe 7 Marsin, nuk kujtojmë vetëm rënien, kujtojmë zgjedhjen që u bë, zgjedhjen për të mos u dorëzuar. Kjo zgjedhje e bëri historinë të lëvizë. Lavdi atyre që ranë në Prekaz! Lavdi Familjes Jashari! Lavdi secilit që vendosi lirinë para jetës! Dhe, qoftë puna jonë e përditshme dëshmia se sakrifica e tyre nuk ka qenë e kotë. Ju faleminderit!